Në prishëm dhete një në vete, e kam po fingë sot, e kam qirë, e kam dhe orte. Faccete ne grida! Skena 2, 8, 3. Co je to bude dar? Lëmë me për fundit të vetë. Po mundi ti vetë. Dardan. Ja mam. Jemi këtu me lajme fort. A ma vëri pak më. Oj për shtrija, çfarë ka qenë kosh me kanë. Sa vaje ka qenë. A ta shohë që ka shumë zonë? As një në sjutë. Sa dollari ka vanë ora? Ja, ti dërgoj më kushtin e gjithë. Kanoni shumë të ndon Azin në Afrikë. Përshëndes mamin, babin të që ata që me duan dhe i duan. Që bu? Aja, o, se tre. Që bu? A shpirë në të fërë, të falë. Që të në mejo? Dekë jo! Dekë i kërdiu! O, se tida! Që bu? O, për atë punë në artit. Pse që ka bo? Qysh? E më të mu të jashtë shhh. Ja prishe, prizume! Na të shumë. Rati jo nalë, pa këshere milionet jenë mështë. A, pasu me dhe. Ka, vashta kejta. E, shta më në sënë. Pa! Në, në. Se pare o mundo, eu vou te ajudar.
Aksion! Një, dë, tre, aksion! Aksion. Sto kote fund ose të shpakenes, të shpake ka një pyhti. U ka një ujtë kryt dhe ku e folja. Bashë në moment, është të arsyja pëse unë jemë këtu. Unë jemë këtu për arsyje se a do arsyje në më shpejt. Edhe në edhe nësë. Aksion. Edhe është të kjeshe të kush. Aksion. Koko. Hajde bë motë. Që se ljuj, që se ljuj. Čaj pa. Čoški. Kina me bullom. Ti ja se ti. Se vrejqin, zonë sa që e shurin vetën që e në manajt. Shkun, shkun? Ajda, shkun, shkun. Unë nuk më isha me najt atë. Nuk u mujtë kërë e këmë ditë që arti pa pas kur farë lidhje me këtë punë, ka hongër rej. Êshtë e na. Edhe... Për që ato nuk mujta. Thi është diçka më hajke më rana. Sjela, zdi, aro, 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 qa po. Qa po? Jo. Oh, dar da, Yo.
Po që të pëtë Kam bre Gavi një kujt? Gavi një kujt?